vendimet e përfaqësuese të familjes Dedaj, qyra Lirisë së Kosovës, 12 bijë të saj, janë me të vërtet të rishtuese. Gjatë kohës e luftes, kanë qenë në moshën 4 vjeqare, dhe e mojnë me do të të një ndër të keqe, edhe pse do të të forcat serbe në njën më të mizore e masakruan prindin tim dhe gjitha gjallarët e mi, por do të të më qenë se jetojnë në një lirit e mirë, të jam prenore për të gjithë, për babin tim dhe për gjitha gjallarët që sakrifikuan jetën për liri dhe për shtetin tonë, të cilin e gëzojmë tani dhe që kemi një pavarësi të plotë. Unë jam 14 vjeqare, unë kam lindur pas luftës, këto jam nga Pjetër Muçaj Gus, studoj në Pjetër Muçaj Gus, në shkollën, që gjendet në Gus. Në luftën e Serbisë dhe të Kosovës, kanë vdekur shumë të rinjë, si moshën time, po dhe më të mbaj. Do t'i përkujtojmë me gjithë zemër dhe do t'i madhështojmë. Do t'i kemë gjithë mojnë gëzimin që ka një pjetër për shtetit tojnë. Ulla e madhe e familjes Dedaj është rrethuar në shtëpi të reja që janë ngritur mbi rënojat e masakrës së përgjakshme. Ajo është dëshmitare e historisë, përsëkutimit dhe shëndresës shëkullore. Nga e me familje Dedaj, ku se kje shpi, pa ashtë viteve, të troje, kemi jetë ure. Ne kemë 12 vrapë për e gjegatarit serbë, për e me të borën, se kemë dhënë jetën ata dhërave tërë për Shqiptarë, për lirinë Kosovës. Për gjergjin tashme politikan, ulla ku jetonin 75 pjestarë ka qenë si një shkollë ku është edukuar me traditat dhe zakonet e bukura shqiptare. Zef Dedaj ndihet mirë që djemët e tij dhe nipat i qëndrojnë pranë, por nuk harron asnjë çast të vlerësoj edhe kontributin e atyre që kanë emigruar dhe kanë mundësuar të ndërtohen shtëpitë e reja njëra me bukur se tjetra. Në Gusht, si në çdo cep të Kosovës, janë dëshmitë e luftës makabre, por fatmirësisht fare pranë tyre lartëson kullat e reja të kosovarëve, si dëshmi e heroizmit, rezistencës dhe qëndresës së pashoqe, si dëshmi e ndërtimit të së armës dhe jetës së re.